dy mënyra për të parë se si nxënësi ka performuar në lëndën që është online. Pa këtu jemi te kontrolli i panelit, ku mësuesi ka gjitha të dhënat për lëndët, testet, që janë zhvilluar, mësimet, sa student janë aktualisht të regjistruar në këtë lëndë. Zysha në fjalë është autore e librit të filozofisë. Pra, shkojmë tek libri, klikojmë tek libri. Tu tek libri, do shkojmë tek administratori. Basi kemi ardhur këtu, këtu kemi gjithë listën e nxënësve që janë regjistruar te kjo lëndë. Po marrim një shembull. Shembull ne ka Ilgen, nëse më kujtohet, Ilgen. Ilgen. Po, doli studenti me emrin Ilgen, Rus Smiley, që është regjistruar. Shkojmë këtu te statistics. Në shojmë se si ka performuar në kurs. Shkojmë poshtë. Po, a i ka kompletuar 8 mësime nga 124 që janë gjithsej. Ja kemi edhe këtu, linja 1.1, e linja e parë, kemi 1.1, që a i e ka parë mësimin e parë, pandaj është shenja ti. Pastaj a i ka marrë edhe testin, e mësimit parë, klikojmë këtu për të parë rezultatet, ka ma 20 pik, po të shohim të gjitha dhënat, ja, kush janë rezultatet e testit, të gjitha, mundet edhe ky test të printohet, që t'i jepet në nxënësit, pa këta ishen rezultatet, pa i kemi të konfirmuara, pa nxënësi ka pa 1, 2, 3, 4 mësime edhe ka bërë 4 testet. Ja, do të shërëm këto me poshtë. Poshtë. Që akoma nuk jam parë nga zënësi. Dhe heqëm. Basi që kemi shtypur submission, klikojmë këtu, këtu kemi të gjithë testet që ne kemi postuar. Pra, gjitho test, shikojmë numrin atyre testeve që kërkojnë një angazhim nga mësuesi që ti shikoj. Po marrim linjën 1.1. Tu kemi dy opsione, mas i kemi zjedur linjën, testin, të ne do shikojmë që ato që ka ngelur të pa shikuar nga mësuesi që janë pending. Shtypim get, pa kemi, tu kemi vetëm një që nuk është parë. Shtypim të evaluate quiz. Ja, si se shofim dhe këte test është i pa përfunduar. Mësuesi tani ka të drejtë të vendosi pikat si pas manualisht. Pa shohim të pyetja parë nuk është përgjigjur, pa vendosë në 0, dhe të dyta nuk është përgjigjur, dhe treta nuk është përgjigjur, 0, edhe të ke 4, po 0. Po, rasin koket, me që po e marim si shembul, po vendosin, po marim një shembul, si kur a i është përgjigjur sakt, vendosin 5, edhe këtu automatikisht doli 5 nga 20. Edhe shtypim butonin poshtë. Tani, kjo testim për të nxënës që u të përfundua. I bëm një refresh faqes. Tani, linja 1.1 del 0. Pa nuk kemi asnjë nxënës që duhet të korrigjon dhe tyrat.
testimet. Tani vazhdoj me linjen tjetër, linja tjetër, 1.2, edhe kjo pending, të shohim që kemi shumë për të korrigjuar. E kështu me radhë, këto janë dy mënyrat për të korrigjuar testimet online, edhe për të parë se si nxënësi po performon në këtë kurs.